Përshëndetje, kush telefonon? Selvetja nga Gjermania. Zonja Selvete, si të kemi? Mirë, ju si jeni? Mirë, faleminderit. Çfarë e bën më të veçantë festën e Bajramit për ju? I kemi tri opsione sot, zgjedhë njërën. Bakllava dhe vizita për mu. Bakllava, ma zgjedh vetëm njërën sot, nga këto dyja. Vizitat. Bakllava. Bravo, fantastike, fantastike. Sepse, e, pse mendon që bakllava, tregom, e, vetëm kur është festa e Bajramit i pregaditni, apo cila është arsyeja që e bën të veçantë bash Jo, ky opsion sot që e kam edhe unë? Kështu qesim ka nere bakllavë, Po? po kur të festa e Bajramit duhet me qitë bakllavë për Bajram, diçka edhe ma ekstra më Tamam, duket. tamam. E pregadit vet? Si s'ka bakllavë, më duket që si mos me kon festë Bajrami. Shumë e vërtet. E, tregom, e pregadit vet? Po, Edhe atje në Gjermani Po, ku je vet. tash? edhe ku jam bën në Gjermani, Mhm. pregaditi vet. Po më vjen mirë e dashur, faleminderit shumë për telefonatën. Kalofshi mirë, ju përshëndes, inshallah prit një Bajram.